Përshëndetje. Un jam Anjesa Ismaili, pedagoge në Universitetin Ndërkombëtar të Tiranës. Bashkë do zhvillojmë lëndën e drita penale europiane, pjesa e dytë. Do të shikojmë në leksionin e parë të pjesës së dytë, Konventa Europiane mbi blerjen dhe mbajtjen e armëve të zjarrit. Do të shikojmë se si cila është përmbajtja. Do të shikojmë Konventën mbi kriminalitetin ekonomik, për cilë është koncepti i konventës bi kriminalitetin ekonomik në nivelin europian, si është ratifikuar dhe nësë është ratifikuar në sistemin ton legislativ, veprat cilat kush futen, cilat kategorit e vërë penale futen në, krimi, në kriminalitetin ekonomik, e, do të qikojmë se cilat janë masat e brëndshme, apo mënyra e bashkëpunimit, më disë legislacionit brëndshme dhe legislacionit Europian në bashkimin në Europian në përgjithsi në respektimin dhe në implementimin e, e konventave. Shikojmë konventën e Europian në dhe mbajtjen e armëve të zjarit. është një konventë e cila është mëratua 1978 në 1978-ën, nga asamblea parlamentare Kshirit e Këshillit të Evropës për të mundësuar në një farë mënyrë harmonizimin e legjislacioneve kontitare dhe ato europiane pra për ta shtrirë më gjer mbi armët e zjarrit dhe rregullimin le theme, të themi të fluksit të armëve të zjarrit në nivelin në midis shteteve europiane, cili ishte koncepti dhe pse u krijua Konventa Europiane mbi blerjen dhe mbajtjen e armëve të zjarrit. Për vetë faktin periudhën e, e cilën e shkruan në 90-të në 78 është një periudhë në cilën mund ta quajmë në thonjza një bum të trafikimit të jashtëligjshëm të armëve të zjarrit, gjë për cilën po bënte një problematik në shtetet nga më të ndryshme të kryesisht ato europiane. Për të luftuar këtë lloj krimi nuk kishte e thjesht në mënyrë individuale nga ana e shteteve dhe duhesh në një farë mënyrë një bashkëpunim midis uh, institucioneve të BE-s dhe institucioneve të brendshme të çdo shteti europian në mënyrë për të luftuar dhe limituar apo parandaluar në një farë mënyrë shitblerjen e armëve të zjarrit apo kushtet, kriteret për blerje dhe shitje të këtyre armëve dhe njëkohësisht trafikimi në jashtëlishëm. Është një konvent e cila sot nuk është miratuar në, në shumë vende, janë shumë të pakta vendet cilë të cilët e kanë miratuar. Gjithsesi këtu duhet të thotë fakti që është një konvent që në legjislacionin e brendshëm shqiptar është ratifikuar që në mbas viteve 2000 Por në fakt një ratifikim që bën pjesë le të themi dhe në kodin penal apo në kodin e procedurës penale parashikohen një sër nenësh në të cilat plotsojnë, apo janë në respektim të këtyre konventave. Cila është përmbajtja? Në radhë të parë do të shikojmë se çfarë cilat përkufizohen për armë zjarri. Pra duhet cila kategori futen në mbajtjen, në blerën pra dhe, të armëve dhe zjarë. të zjarrit. Janë të gjitha ato materiale, pra le themi, armë të cilat janë shumë të rrezikshme për shoqërinë, të kanë kritere në aspektin dhe ushtarak, të gjitha ato kritere dhe rregulla që bëjnë pjesë për në un uh, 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 fushon le themi, të armatimeve dhe në mënyrën dhe cilësisë së tyre, në bazë të cilësisë mund të futen në kategori nga më të ndryshme. Së dyti, do të shikojmë se cilët janë palët nënshkruese që angazhohen të firmosin, le themi, të ndihmoj njëra tjetrën me anë të autoriteteve administrative të përshtatshme për, për të luftuar trafikimin e, e palishëm të armëve të zjarrit, dim shumë mirë që trafikimi i palishëm i armëve të zjarrit sjell përfitime të shumë të mëdha ekonomike jo vetëm në vitet ku bëhet fjalë për vitet 78, pra në cilën është miratuar apo ka um, konventa europiane mbi blerjen dhe mbajtjen e armëve të sjellit, por aktualisht dhe sot. Ëm um, është normale që për të uh, kërkuar uh, që nga momenti pra për të kërkuar blerje apo shitje në armëve të sjellit, uh, sipas konventës ka një sër kriter që duhen plotësuar dhe një ndër këto është pikrisht uh, ndihma që duhet i japin shtetet njëra tjetrës. Uh, kërkesa që duhet bëjnë vijnë për të kërkuar pra nëse për blerjen apo për shqitjen, bashkëpisedime që duhet kryonhe aspektin edhe formal, mi dizvondeve, dhe pra duhet kuptuar dhe uh, uh, qëllimi uh, uh, apo arsua le themi i kërkesës për shqitjen apo blerjen në armëve të zjarit. Le themi që kjo mënyrë bashkëpunimi apo uh, kriteret që kërkohen nga konventa për bashkëpunimin dhe shitjen apo blerjen e armëve të zjarrit janë kritere shumë të le të themi pak të vështira për t'u arritur nga çdo vend i Bashkimit Evropian apo nga çdo shtet pjesë saj dhe për këtë arsye një pjesë e madhe e shteteve evropiane nuk e kanë ratifikuar këtë konvent dhe së treti konventa vendos një sistem të ri kontrolli ndërkombëtar të dy Pra, nuk kupton faktin që në një farë mënyrë, e cili është, le themi arsy, të themi, arsye apo qëllimi i Bashkimit Evropian për të krijuar këtë konvent, është pikërisht të krijojë një bashkpunim dhe një formë më të lartë garantuese të qetësisë letëme apo të marrdhënieve, mirësjelljeve dhe marrdhënieve shoqërore, jo vetëm në nivel kombëtar, por në nivel e, europian dhe parimi është pikërisht që shtetet në mënyrë individuale duhet të marrin masat në mënyrë të tillë që vendet të cilat kush janë personat që merren me, me këtë element apo me, me me këto a me ashit blerje për pra ato armëve dhe nuk mundet e, të kriteret se kujt duhet i shiten. Në radhë të parë nuk mund të i shiten personave të cilët nuk janë rezident apo nuk kanë një vendbanim nga vendi në të cilën ato kërkojnë të blenë armën në zjarrin. Pra një qytetar shqiptar nuk mund të blejë një armë zjarri nëse ka vend në Shqipëri dhe jo në Itali nuk mund të blejë një armë zjarri dhe themi në në Itali por mund ta blejë në Shqipëri. Dhe kjo duhet respektuar një sekretë është parashikuar nga ligji i dhe njëkohësisht në respektim të konventës së drejtë të arshit blerjes Zjarit. Konventa e dytë është shumë e rëndësishme dhe konventa mbi kriminalitetin ekonomikë është një konvent e cila le të themi që në pjesën më të madhe të saj apo rëndësinë më të madhe ka pasur mbaz viteve 90. Vjet. Kriminaliteti ekonomik ku uh, paktën flas për një pjesë të madhe të Evropës, por duke pasur parasysh kur flasim gjithmonë për kriminalitetin e ekonomik kemë parasysh pastrimin e vepër penale të cilat lidhen me pastrimin e parave, ku uh, keni dëgjuar rëveshoi për shtetin e Zvicers, në të cila është ndër fuqit më të mëdha ekonomike në Europë për vetë faktin sepse një pjesë të mënyrën e le themi legjizacioni i brishtëm i tyre lejon shumë një sasi të saktuar, le të themi trafikimi apo të pastrimit të parave dhe përdorimi i tyre nga dhe futja e tyre nëpër bankat e, saj. Ndërkohë që në vendet e tjera ka një kriter mbrojtjeje, le të themi të trafikimit të alshish apo të pas të parave jo të pastra, e cila është shumë e vështirë për të përdorur. Se është krijuar dhe kur është krijuar? Le të themi që Komenda me kriminalitetin ekonomik është um, kemi parasysh kryesisht trafikimet e jashtëlishme para fitimi parave nga trafikimet e jashtëlishme ku futen trafikimet njerëzore, trafikimi i prostit prostitucionit apo njëkohësisht trafikimi i armëve të zjarrit jashtëlishëm, trafikimi kryesisht i drogës apo i lëndëve narkotike. Konventa mbi pastrimen e zbulimin kemi nën kategorinë e konventës mbi kriminalitetin ekonomik kemi edhe konventë mbi pastrimin, zbulimin, sekuestrimin dhe konfiskimin e produkteve të krimit, e cila është krijuar pikrisht në 1990 ën Është një vepër e cila kryesisht merret me trafikimin apo parat për të cilat fitohen kryesisht nga trafikimi i, i lëndëve narkotike. Konventa përbëhet kryesisht nga dy masa, që është masa e brendshme në ndihmë të bashkunitetit inkriminimi i pastrimit të parave. Në radhë të parë, pra kur flasim për masat e brendshme, duhet të kemë parasysh një inkriminimi i pastrimit të parave, dy kompetencat hetimore dhe tre masat e ndryshme. Inkriminimi i pastrimit të parave parashikohet nga neni gjasht i konventës si pas e cilës të gjitha shtetet duhet të inkriminojnë disa veprime të cilat kanë të bëjnë me pastrimin e parave, si trafikimi i parave ose transferimi i të mirave materiale nga personat që janë në djenit faktit, se këto materiale pra këto të mira vinë nga aktiviteti kriminal. Zdo shtetet duhet të inkriminojnë blerje në bajtjen apo përdurnimin e të mirave materiale kur kë që i blenë i mbanë ose i shetë është në djeni se vinë nga aktiviteti kriminal kriminal. Me gjitha të, një shtetet, nuk janë të detyruar atë të inkriminojnë të gjitha veprat e penale të parashikuar nga neni gjasht. Pikrish, sepse i lehet një rezervë, le të themi, ligjore dhe vetë mënyrën si legislacionit të brëndshëm, apo vetë institucionit për kaset të shtetjet edhe në bas të respektim të themi, të parimeve të vëndit për kathës. 2. Kompetencat hetimore. Në një 4, paragrafi pari konventus, parashikon se gjdo shtetë duhet të mare të gjitha masat legislative, ose jo, që të bëjt të mundur autoritetetve të saj të bëjt në dërgimin apo blokimin e doseve bankare, financiare, apo trektare pra në një fa mënyrë çdo shtet që ka në momentin që ratifikon pra konventën mbi pastrimin e zbulimit, sekuestrimin dhe konfiskimin e produkteve të krimit, duhet që të marrë të gjitha masat në aspektin ligjor, pra të, të miratojnë ligje në mënyrë të tillë që të bëjnë të mundur autoriteteve kompetente të tyre apo dhe jashtë saj të bëjnë bllokimin apo dërgimin e të gjitha informacioneve të mundshme organeve kompetente në nivelin siç mund të jeni Interpol, Eurojust apo Europol në lidhje me informacione financiare apo tregtare që ato kërkojnë në lidhje me një subjekt të caktuar. Në një katër paragrafi 2, se cila pal mund të miratoj teknika të veçanta e timore, me qëllim që të bëjmë më të letë hetimin si dhe mbledhe e prove të nëvojshme për hetimin. Njëra nga këto teknika është parashikimi i ligjit të mbikëqyrjes së llogarive financiare, i vzhgjimit apo i bisedimeve, i përgjimit të bisedave telefonike. Gjithsesi, fakti të gjitha këto kritere pra që kërkohen, duke futur që nga kriteri informacione personale në lidhje me sigurinë apo e, situatën ekonomike financiare të një subjektit caktuar. Por, dhe në vzhgjimin apo në përgjimet e bisedave telefonike, këto janë procedura që kërkojnë dhe respektim tëelizacionit të, të brendshëm dhe parimeve kushtetuese. Në rast të parë nëse flasim për përgjime, keni bërë në procedurën penale, kërkohen e, disa kriteri që duhen plëcuar. E, dushimet forta nga organet kompetente, e, një procesër zërbal, apo një vendimi gjukatës, e, cila duhet të konfirmoj organeve kompetente përgjimin e bisedave dhe një afat i caktuar dhe një orar i caktuar në mënyrë të thjesht që të mos preket e drejta e privatësisë e individit. Kalojmë në pikën 3, masat e ndryshme, ëm ndër masat e brëndshme në ndim të bashkëpunimit bën pjesë dhe masat e ndryshme, ku futen masat e përkohshme dhe masat e përhershme. Masat e, e përkohshme pra janë masat e cilat Në një farë mënyrë janë merën aty për aty dhe në rastet caktuara sipas eksigjencave dhe nevojave individuale apo në rastet konkrete. Ndërsa masat e përhershme janë normalisht masa më të rëndësishme që kanë të bëjnë me konfiskimin. Neni tre pikërisht i Christi konventës parashikon se masa hetimore dhe masa të përkohshme janë të nevojshme për të identifikuar, kërkuar sendet që i nështrohen konfiskimit për të ndaluar çdo lloj transferimi apo tjetërsimi të këtyre sendeve pra në mënyrë të tillë sekuestrimi apo quar ndrysh apo konfiskimi nëpërmjet së cilës për të ruajtur të gjitha ato elemente të cilët janë të domosdoshme për zhvillimin apo ecurinë e procedurës edhe për të ndëshkimin e personit apo për zhvillimin e një procesi të rregullt ligjor. Çdo shtet që ka firmuar këtë konvent ka detyrimin të miratojë masat legjislative të nevojshme. Dhe së fund me duhet të miratohen njënkosisht dhe masat e nevojshme në mënyrë që personat e prekur nga e, problemet që mund tjenë nga ingriminimi i pasrimit të para, apo nga kompetencat e timore, ka të kenë mundësin e ankimimit për të mbrojtur dhe ato të drejta të tyre. Shikojmë masat e bashkëpunimit në dërshtetëror në lidhje me konventën e kriminalitetit ekonomik. Pra është shumë rëndësishme, e rëndësishme bashkëpunimi midis shteteve të be Në radhë të parë, mund të themi që masat e bashkëpunimit ndërshtetror përcaktohen nga dy parime, që janë uh, përkatësisht në nenin 7 dhe në nenin 8 të konventës. Nenin 7, sipas së cilës si shtetet, shtetet vendosin me dy syre një formë bashkëpunimi sa më të gjerë të mundshme në mënyrë të tillë që të shërbejë hetimeve dhe procedurës në lidhje me konfiskimin. Në nenin 8 palët me kërkesat e tyre duhet të japin të gjitha informacionet e mundshme për të identifikuar, gjetur instrumenta dhe produkte që mund të nënshtrohen konfiskimit. Cila është procedura e bashkëpunimit? Eh, Bashkëpunimi mund të zhvillohet eh, edhe pa bërë kërkesë eh, midis palëve, pra kërkesë në aspektin formal apo procedural. Dhe në një dhjetë parashikon dhe një formë përmjet se cilës një shtet mund t'i komunikojë një shtet tjetër edhe pa bërë kërkesë para prake apo informacione të ndryshme mbi instrumente apo produkte eh, në mënyrë të tillë që të ndihmojnë njëra tjetrën apo shtetin tjetër, pra në mënyrë që të fillojnë procedimet edhe hetimore në, dhe ti përfundojnë ato në mënyrë të sukseshme. Bashpunimi në fusha të ndryshme dhe përsa i përket të dyja konventave që në fola më parë nuk është i detyrua shumë që do të thotë, shtetet, edhe pse kanë ratifikuar konventën, nuk janë obligatore respektimi apo njëkohësisht implementimi i tyre. Mund të ndodhi që shtetet për përkatëse mund të dhe të refuzojnë bashkëpunimit. Shë normali që refuzimi i bashkëpunimit duhet të motivohet me arsye dhe me problematikat që shteti përkatës mund të e, ka vendosur pra që të mund të bashkëpunojnë me shtetin e kërkuar. Refuzimi mund tjetë përfundimtar, pra mund tjetë definitiv, e, ose mund tjetë edhe i pjesëshëm gjithsesi konventa në lidhje me këtë çështje e ka shprehur dhe e ka interpretuar shumë gjatë, por ajo që është e nevojshme të dihet nga ana juaj është pikërisht që refuzimi bashkëpunimet midis shteteve bashkimit të Bashkimit Evropian në lidhje me implementimin e konventa të të bashkëpunimit duhet nuk është nuk është e detyrueshme, pra nuk është obligatore në rastet kur shikohet e nevojshme që dëmton dhe themi interesat e shtetit përkatës mund të refuzohet. Konventa mbi, që, um, konventa mbi kiber kriminalitetin ekonomik dhe uh, protokolli i saj shtes. Le teme që konventa mbi kiber kriminalitetin ekonomik ka hyrë në fuqipra në 2001 shen, dhe në 2003 një abërë në zhurnimet e fundit të cilat janë retifikuar gjithësit dhe nga vënd të janë pra nga legjizacionin shqiptar. Cilat janë mansat të brunë që në përkletësuar bashkëpunimin kërësisht më duhet të vendosemi në fushën e drejtës penale dhe në fushën e të drejtës procedurës penale kemi mbasa të brendshme pra, të cilat kryesisht ato që lehtësojnë bashkëpunimin janë të gjitha ato elementë të themit element, të legjislacionit të brendshëm të një vendi të cilat lehtësojnë bashkëpunimin dhe njëkohësisht komunikimin me vendet e tjera. E drejta penale, e drejta penale e konventa e cila um, rreshton një sër veprash kategorisht të veprave penale që shtetet anëtare duhet të inkriminojnë. Veprat kundër konfidencialitetit, pa paprekshmërisë dhe disponibilitetit dhe të dhënave dhe dhe të sistemeve informatike, vepra informatike, falsifikimet informatike, mashtrim informatik, vepra që kanë të bëjnë përmbajt me përmbajtjen me pornografinë e të mitur dhe vepra që cënojnë pronësinë intelektuale, intelektuale dhe të detajeve të lidhura me të. Pra, janë vepra penale të cilat për të gjitha ato shtete që kanë ratifikuar këtë konvent, duhet në një farë mënyrë në Kodin Penal të tyre të përfshin këto kategori vepra shpenale të cilat cilësohen pikërisht si vepra penale mbi kiberkriminalitetin ekonomik. Ndërsa në aspektin e drejtës procedurale, në 14 i, dhe deri në në 22 të konventës, redit, rendit një sër dispozita që janë të nevojshme për të saktuar kompetencat dhe procedurat me qëllim hetimi ose procedimi penal të në veçantë. Në dërkëto, futën si masat konservative, apo njësër elementës të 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 e temi konservative dhe ato preventive. Kalëm të konventa mbi terrorizmin. Konventa mbi terrorizmin është ka hyrë le të themi apo është pranuar nga Bashkimi Evropian dhe nga UKB-ja që në 2005 është një konvent në cilën le të themi mbas rënjes dy kullave në Amerikë pra në 2001 ka bërë një u bë një problematik në lidhje me terrorizmin, pra përhapja e fenomenit të terrorizmit jo vetëm në e, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por gjithashtu e, një sër krime të tjera ndodhen në Europë. Kjo bëri që OKB-ja, pra Kombet e bashkuar dhe njëkohësisht në bashkëpunim me SHBA-n dhe me Bashkimin Evropian të miratojnë një konvent bashkpunimi kryesisht midis vendeve nga më të ndryshme. Konkretisht do të flas për konvent në lidhje me bashkpunimet pranë lidhje me shtetet antare të BE-s. Në zbatim të konventës liçvënsi ka miratuar ligje pra që kanë të bëjnë me thelbin Në thelbë le të themi të gjitha ato ligje të cilat në një farë mënyrë lehtësojnë bashkëpunimin midis institucioneve të Bashkimit Evropian, të gjitha ato institucione pra pjesë të fushës së drejtësisë apo e, të policisë të cilat arrin në një farë mënyrë të parandalojnë e, këto këto vepra penale. Cilat janë masat parandaluese që parashikon konventa? Në rrath të parë shtetet duhet të e, miratojnë, pra, apo të nëzirënin ligjet, cilat uh, marrin një farë mënyre të kryojnë një situatë parandaluese të fenomenit. Dhe e, së dyti duhet masat të kënë në përmbajtje në tyre një veprat penale, uh, të kënë parasysh masat e dënimeve, dhe shtetet, se si cili shtetet pra të miratojnë të gjithë masat e nevojshme, për të si të krijuar një situatë të favorshme për institucionet dhe për të punuar në themi në mënyrë sa më të fekshme. Masat njëkohësisht do të shikojmë dhe masat e procedurës penale, sepse nuk mund të flasim për ndërhyrjet që duhet bëj një ligjësion i brendshëm në fushën e drejtës penale, njëkohësisht ndikojnë një në mënyrë të rrethortë dhe në masat e, e procedurës penale. Nëse duam që e, konventa pra të ketë një fekshmëri në nivelin europian dhe në parandalimin e, e veprave penale të terrorizmit. Konventa parashikon që secili shtet duhet të miratojë masat e nevojshme për të siguruar kompetencat në lidhje me veprat penale të parashikuara. Pra, kur veprat penale kryhet në territorin e një shteti, e shtetit kërkues, ose në bordin e një anije që mban flamurin e tij shtetit përkatës, ose kur veprat kryhen nga një shtetas i vendit. Pra në qoftë e, janë gjitha të gjitha ato kriteret që ne e, i kemi parë dhe tek e, ekstradime, tek masat e ekstradimeve. Cilat janë? Parimet e përgjithshme, baza të cilën është krijuar Bashkimi Evropian apo e, përbën bazat e një shteti demokratik e, të funksion të mirë funksionimit në respektim të parimeve baz të ekzistencës së një shteti e, demokratik. Do të, të shikojmë Gjykatën e të Drejtave të Njeriut si organ, duke parë mënyrën se si është ndërtuar dhe përbërjen e saj, as e cila është asamblea plenare, komitetet e gjyqtarëve dhe dhomat, ku përfshihet dhe dhoma e madhe cilat janë parimet e përgjithshme me konceptin e të drejtave të njerëzit dhe posaçërisht me konventin e të drejtave të njerëzit ndodhemi në qendrën e, e, e historisë të drejtës europiane pavarësisht se rregullat që përmban kjo konvent janë kryesisht të të drejtës penale megjithatë ajo përmban dhe rregulla të tjera të cilat mund të jenë të karakterit institucional apo dhe, dhe në fushë civile duhet theksuar fakti se përveç konventës europiane ka dhe burime të tjera apo dokumente zyrtare në lidhje me këtë çështje të cilat kanë plotësuar le të themi ato element apo e, boshlloj, është që mund të ket uh, lënë le të themi konventa drejtave të njerëzit pikërisht sepse shoqëria evolon dhe të gjitha këto pra e ulimi i shoqërisë uh, kërkon implementi uh, futjen apo miratimin të elementeve të rinj për plotësimin e, e marrëdhënieve shoqërore. Siç mund të jenë vendimet e konventës, të cilët dalin uh, periodikisht në mënyrë publike nga revista të OKB-së apo dhe të bashkimit e Europian. Vendimet e gjukatës e drejtave të njëriut, apo e gjukatës e Strasburgut, për mbledhjet e vendimeve të tyre, të cilat botohen në mënyrë periodike, që nga djetori në 95-ës, gjithashtu dhe informacionet të cilat vinë njëkosisht dhe nga jurisprudenca, apo doktrina e vëndeve të bashkimit e Europian. Gjukatë a drejtave njëriut si organ, cili është personeli i gjukatës, Në rratë të parë, gjukata përbët nga gjushtarë dhe ka një zyrë sekretarie e cila asistohet nga një jurist. Gjushtarët e, e mërohen në përmjet një votimi, zgjithen nga Asamblea parlamentare me shumit zvotash nga një list e cila parashet tre emra. Statusi duhet, cil, cili duhet jet statusi për të përzjedur le teme apo qënë në përzjedin e gjushtarëve. Në rratë të parë, një figure pasë të morale zgjithen në gjdo 6 vjet, shkarkimi i një gjyqtari është i mundur vetëm në momentin apo duhet të nështrohet një procesi të veçantë. Cila është përbërja? Gjukata në aspektin institucional përbëhet nga asamblea parlamentare, nga komitetet e gjyqtarëve dhe nga, nga dhomat dhe dhoma e madhe. Asamblea parlamentare përbëhet sot nga 27 gjyqtarë dhe ushtron vetën funksionin administrativ dhe funksionet lidhur me regulore dhe tyre. Komitetet e gjyqtarëve përbëhet nga 3 gjyqtarë dhe kryohen nga dhomat për një periut të caktuar ndërsa dhomat përbën nga 7 gjyqtarë dhe një gjyshtare mund të marri pjesë në disa dhoma një kosisht. Dhe në fund kemi dhomën e madhe, cila përbën nga 17 gjyqtarë, mandartet e të të janë të gjdo të revjet, dhe ka dy kompetenca. Një shprejt për ankimet shtetrore dhe individuale dhe dy shqyrton kërkesat e komitetit të ministrave për opinionet konsultative. Cila është kompetenca e gjykatës? Kompetenca gjykatës është shumë e gjerë, shtrihet në të gjitha çështjet, të cilat i drejtohen në momentin ku që janë shkelur të gjitha ato parime që parashikohen nga Konventa e të drejtave njerëzore dhe njëkohësisht nga protokollet e saj. E drejta për t'ju drejtuar gjykatës ekziston në dy forma, ose me ankimim individual ose me ankimim shtetror në fakt takimet nga ana e shtetit kanë qenë të rralla duke qenë se shumica e shteteve mundohen në një farë mënyrë që të respektojnë të drejtat dhe detyrimet e tyre. Ndërsa takimet individuale janë shumë të mëdha. Sidomos edhe për sa i përket Shqipërisë, le të themë takimet në në gjykatën e Strasburgut janë shumë të mëdha, sidomos nga qytetarët shqiptar nga pa padrejtësit, pra që mund të jenë ushtruar apo në mos respektimin e parimeve drejtave themelore të individit, sidomos kur flasim për respektimin e drejtës së pronësisë. Cilat janë kushtet kryesore të ankimimit? kushtet e përbashta për të dyja lloje të ankimimit, pra si për ankimimin individual ashtu dhe për ankimimin shtetror, duhet të shikojmë parimet, si duhet kuptuar, çfarë do të kupton pra fjala rekurs, dhe shtërim dhe regullat e afatit gjash mujor. Në rast të parë, cilat janë parimet. Ankimimi a vetëm pasi të jetë përdorën rrugët e brëndshme të rekursit. Qëfar do të thotë? Kër ne flasim për parimet pra nuk mundet të pranohet Ankimimi i një individi apo një qytetari në gjykatën e Strasburgut apo që thënë ndrysh në gjykatën e drejtave të njeriut apo të konventës së drejtave të njeriut, nëse nuk janë konsumuar të gjitha ankimimet në shkallë apo në legjislacionin sistemin e drejtësisë së brendshme. Ço do thotë, nëse një qytetar shqiptar kërkon të bëjë një ankimim në gjykatën e Strasburgut. Duhet të ketë kaluar në gjykatën e shkallës vendim, të jetë marrë një vendim në gjykatën e shkallës së parë, të jetë marrë një vendim në gjykatën e shkallës së dytë, që është gjykata e apelit dhe ku vendimi me formën e prerë ose e, mund të jenë bërë dhe kërkimet pra në apo ankimimet në gjykatën e shkallës së lartë, nëse është marrë një vendim në të cilin qytetari pretendon se është një vendim i padrejtë dhe ku janë shkelur drejtat themelore të individit, ka të drejtën pra në atë moment të bëjë ankimim në gjykatën e Strasburgut. Dhe cilat janë në, në përgjithësi ka një afat, një afat i cili është zakonisht 6 mujor dhe uh, gjukata e Strasburgut ka një letemi detyrim që brënda një 2 vjetë, 2 vjetë nga momenti që individi apo qëtëtare ka bërë kërkesën të marrin një të paraqesi pra një datë gjykimi të interesuarit kushtet që duhet të përmbushin ankimimet individuale. Ankimimet janë të pranueshme kur ankimimi nuk nuk mund të pranohet nga gjykata në rast se është anonim, pra nuk njihet se eh, kush ka kryer veprën penale, pra personi i cili eh, ka kryer ankimimin eh, nuk di se kush është autori i veprës penale të dëmtimit që i është shkaktuar atij. Ankimime të ngjashme me ankimimet e mëparshme, të kryera nga i njëti individ, për shtohen gjithashtu dhe të gjitha ato ankimimet të cilat nuk pajtohen me parimet e konventës e drejtave të njëriot. Shikojmë shurtimin nga në gjukatës. Shurtimin nga në gjukatës kryet në disa faza. Shikojmë një nga një. Sekretaria aja për cilë ankimimin komitetit për tre gjyqtarëve. Pra bëhet ankimimi, i cili ankimimi i cilit pra paraqitet në sekretari, më pas sekretaria përcjell komiteteve të gjykatës, e cila përbëhet nga tre gjyqtarë dhe vendos nëse ankimimi është i pranueshëm apo jo. Nëse ankimimi pranohet, atëherë komiteti i gjyqtarëve i drejtohet dhomës së përbër nga 7 gjyqtarë. Nuk pëlqejnë intonacione. <laughs> më hiq këtë vetëm fundin. Do të thënë domosë për bër, unë do të them vetëm nga 7 gjyqtar. Duke ju referuar bazës së raporteve të gjyqtarëve raportues duhet të pranojnë, le të themi, të interpretojnë pranueshmërinë, pra pse kanë pranuar ankimimin, Gjithashtu gjukata mund të marrë dhe masa provizore për të ndërhyrë që vendimi të kështeti për katës të zgjithet aty, pra një ndërmjetësim që qështja mund të arrihe dërën e gjukaten e Strasburgut, palët ankuese dhe viktima mund të kërkojnë me shkrim një dëmë shpërblim, ku një konsisht, kanë të drejtë të përcaktojnë dhe sasinë. Kur kërkesa pranohet nga dhoma ose komiteti, atëherë sekretaria ka detyrimin t'ia komunikoj palëve. Pra palët janë viktima dhe njëkohësisht kërkuesi. Pastaj vjen rada e seancës gjyqësore, në cilën zhvillohen e, absolutisht në mënyrë publike dhe me dyert të hapura. Cile është vendimi i gjukatës? Në rrasë të parë, gjukata merë një vendim, pas si uh, diskutohet në dhomën e kshilit dhe vendimi merët në me shumit, si votash, uh, të cilësuar. Kuptimi i vendimit, si mund të shyrtohet, ashtu si në dhe në legislacion të në brëndë shumë, apo me vendimit e gjukatave, në dim që vendimi i gjukatës ka një hyrje, ka një dispozitiv dhe një motiv të caktuar. Në fund fare pra jepet masa ndëshkuese. Njëta gjë edhe për vendimin nga gjykata e Strasburgut. Vendimi i cili mund të jetë për shuarje të çështjes, për zgjidhjen me mirëkuptim ose për rrezikimin e ankimimit. Format vendimit duhet të jenë totalisht me hyrjen, me dispozitivet dhe një njësisht me masën dëshkuese apo me sasin e dëmshpërblimit të kërkuar si pas vendimit që ka marrë gjukata, e firmosur dhe në mënyrë pra të regullë si pas konventës se drejtave të njërë ju një kosisht procedurave të bronshët të e institucionit të gjukatës e Strasburgot.